Policia e shtetit thotë se ka ndërmarrë kontrole intensive në të gjithë territorin e qarkut me qëllim evidentimin dhe goditjen e tentativave për kultivim të bimëve narkotike. Mega operacioni në këtë fazë është përqendruar në zonat malore të qarkut të Shkodrës, ku për kontrollet e territorit janë angazhuar 30 grupe kontrolli, gjithsej 170 punonjës policie dhe 6 dronë të cilësisë së lartë. Në Shkodër dhe në Malësi të Madhe u gjetën dhe u azgjësuan 10.536 bim dhe 728 fidan kanabis. Konkretisht, në Dugagjin, Shal dhe Postri bugjetën dhe u azgjësuan 6.600 bim narkotike të mbjellura në tokë. Në njësinë administrative Kelmend, Malësi e Madhe u gjetën dhe azgjësuan 3.528 bim kanabis të mbjellura në tokë dhe 728 kubik me fidan narkotik ende të pambjella në tokë. Në varun e Dejës u gjetën dhe azgjësuan 408 bim kanabis të mbjella në tokë, ndërsa gjatë kësaj faze të mega operacionit për azgjësimin e bimëve narkotike, grupet hetimore gjatë kqyrjes së vendngjarjeve kanë gjetur prova materiale dhe gjurm që do të çojnë në identifikimin e autorëve të kultivimit dhe financuesve të kësaj veprimtarie kriminale.